Rama nuk i kuptoi ata që largohen nga Shqipëria. Vërtet atje ka rroga më të larta, por kryeministri Edi Rama në një mesazh për shqiptarët që duan të ikin jashtë vendit për të punuar me idenë se do të paguhen më mirë ka thënë. Dua të them të gjithë shqiptarëve se është gjithmonë një mundësi për të bërë një zgjidhje e midis punësimit këtu në vendin tonë dhe ikjes për të kërkuar punë gjetë, por patjetër gjërat nuk janë ashtu si duken. Qoftë në njërën anë, qoftë në tjetrën. Vërtet, në emigracion ka rrogat e larta, por ka edhe shpenzime shumë më të larta, ka thënë Rama.